Në fundë sjelim një informacion nga arena ndërkomtare, të pak të në gjështë persona kanë vdekur në krye qytetin e Zelandës e Re, pasi një bujtin është përfshirë nga zjari në vendin ku ndodhi kjo tragedi, doli edhe krye ministri vendit. Bujtina e ndëtymonë. Brenda këti objekti vdeqën të pak të në gjasht persona, pasi një zjarë i madhë ka plojnë dërtesën 4-4 shenatën vonë në Willington të Zelandësëri. 58 banor besohet që ishin në këtë objekt, teksa policia për mundohet të gjej numre e sakt të viktimave. Ne pa dyshim po përbalemi me një njarje tragjike në Wellington City me gjasat për djekje të shumëta. Në këtë moment nuk mund të përcaktojmë saksish numre e sakt të viktimave. Edhe shërbimet e emergjensës ishin në luft me kohën për të shpëtuar të blokuarit brenda. Për ekipajët ka qenë shumët mërshme. Flakët që dalin nga një dërtis me njerës brenda është më më i keqë kur ndodhi për hapje e shpejt e zjarit, shumë nga banorët ishi në gjumë. Unë isha ende në gjumë dhe t'i kush më thiri të dilja jashtë. Nuk dëgjova askë në duke trokitur. Sa po kisha marë tabletat e mia, sepse kisha dhimbje. Kështu që ata ndoshta më nëzorën jashtë. Në vendin e nxarjes tragike, doli edhe Krye Ministri Chris Hipkings. Do të ketë një rishkrem të plotë të kësaj si që bëhet në këto loj situatash. Kjo do të jetë një mundësi për të provuar nëse kjo ndërtis ishte plotësisht në përputje me të gjitha regullat e kërkuara. Zëdën si i kshilit bashkia, këtha se zyrtarët e qytetit dhe qeveris po ndimojnë në rrët 50 njerës që i shpëtuan zjarët.